Kom med vidare till det. Të akuzuarit Besnik Latifi, Gazmen Haliti, Mirazim Haxhiaj, Enis Latifi, Tepehmi Musa. Jam fajtor sepse të akuzuarit Besnik Latifi, Gazmen Haliti, Mirazim Haxhiaj dhe Enis Latifi, në bashkëshyrje dhe me të akuzuarin Betim Ibrahimaj, i cili gjendet në Arrati, me qëllim friksimi serios të popullsisë, destabilizimit dhe shkatrimit të strukturave themelore politike, kushtetuese ekonomike dhe shoqërore të Republikës së Kosovës, pas marveshës para prake kam përgaditur vetëm të në penale terroriste, ashtu që me datën 3.7.2015, rrëtorës 23 lidej, në akësit të liqeni të Badocit, që me ikonografin e terrorit organizatës terroriste ISIS, të incizojnë një vit dhe propaganduse me të cilin kam pasur për qëllim të të redojnë vetimin të eutesit organizatës terroriste ISIS dhe të publikojnë këtë video në internet. Për të dëshmuar para botë të shtrizin e të ashtuar të rështetit islamik ISIS në Republikën e Kosovës, dhe për këtë qëllim para prakisht janë pajisur me fushkë automatike AK-47 me bajonet, me 5 karikator dhe 32 fishek, si dhe me uniforma ushtarake, maska për fëtyr, dorda dhe me flamurin e organizatet terroriste me mbishlimin ISIS. Dhe të akuzuar i Besnik Latifi, shqiptën dënim unik me burgje me përgjate për të këtëm dhe vjetë. Dhe akuzuar i Gazmen Haliti, shqiptën dënim me burgje me përgjate për të këtëm dhe të akuzuarit Mirazim Haxhiaj, i shqiptën të një munik me burgje me përgjate për 10 vjetë e 3 muë. Të akuzuarit Enis Latifi, shqiptën të një me burgje me përgjate për 10 vjetë. Të akuzuarit Emi Musa, shqiptën të një me burgje me përgjate për 4 vjetë. Ko e kaluar në masën e para budimit për të gjithë të akuzuarit nga data 1.7.2015, ku të do të logaritë të dënimin e shqiptuarit.